Mirëmbrëma, mirëmbrëma nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24 edhe sonte. Ish-kryeministri Sali Berisha ka refuzuar edhe ditën e sotme që të shkojë në gjykatën e posaçme, e cila e ka thirrur që ta njohë me masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalim i daljes jashtë shtetit. Siç e dini, për aferën e ish kompleksit dhe privatizimit e ish kompleksit Partizani. Berisha mblodhi sot kryesin, foli për një betejë, nisën një betejë të ashmër me gjitha format me qeverinë, ndaj në pjesën e parë të Open ne do të flasim për mënyrën, do mundojmë të kuptojmë mënyrën se si po mbrohet Sali Berisha në gjykatë, e cila është strategjia e tij më pas në krye të opozitës, si po i përgjigjet edhe akuzave të SPAK. Në pjesën e dytë do diskutojmë për sekuestron, që mësohet se SPAK i ka vendosur një prone prej më shumë se 5.000 metra katror të Artan Gaçit, ish deputet e socialist, tashmë investitor strategjik dhe bashkëshort ish ministres Olta Gjashka, e cila ka reaguar sot duke thënë se kjo sekuestro ka disa javë që është vënë. Prezantoj më njëherë ftuarit e mbrëmjes së sotme, me mua është Eno Bozdo, antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët Aldo Bumçi, antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët përballë gazetarëve Dritan Hila. Mirëmbrëma. El Murati. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Okej, fillojmë njëherë me një material të parë. Nëse kemi avokatët e Berishës praktikën seancën, gjykata cakton avokatin kryesisht. Kjo është pjesa e parë e ditës, pra çfarë ndodhi në gjykatë. Me zhvillimet e mbrëmjes pas pak minutash do na njohë Klodiana Lala. Seanca gjyqësore për marrje në pyetje dhe verifikimin e masës nda ishkur e ministrit Sali Berisha njohu sot zhvillimet e reja. Gjyqi në gjykatën e posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar u çel në orën 14:30, por rreth orës 16, dy përfaqësuesit ligjor të Berishës, avokatët Sokol Mëngjesi dhe Genc Gjokutaj, braktisën seancën për aferën e ish kompleksit Partizani me argumentin se gjykata ka rrëzuar disa kërkesa që ata kanë bërë, përfshirë përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka nga gjykimi i çështjes dhe mospranimin e kërkesës për ta dërguar çështjen në gjykatën kushtetuese. Kemi paraqitur një kërkesë dje për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka dhe sot kemi bërë kërkesë që të na hapi dhe proces verbalin. Së fundmi ne kemi kërkuar që gjykata të marrë iniciativën dhe të dërgojë gjykatës kushtetuese për interpretim pikërisht çështjen e kufizimit të apoheqjes lirisë që interpreton dhe akuza që justifikon mosdërgimin e kërkesës për caktimin e masës sigurimit. Gjykata, duke qenë në dijenit kërkesës për përjashtim, ku dispozita nuk e lejon as të japë as të marrë vendim, derisa të qyrtohet ajo kërkesë, mori vendim duke rrëzuar këtë kërkesë tonën dhe në këtë mënyrë neve u larguam nga gjykimi. Me anë të një postimi për mediat, GKKO reagoi duke theksuar se kërkesa e parë e avokatëve të Berishës, Mëngjesi dhe Gjokutaj për t'u dhënë materialet dhe audiot e seancës së kaluar është miratuar, ndërkohë që kërkesa e dytë për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese për gjykim incidental është refuzuar. GKKO po ashtu njoftoi se në momentin që avokatët e Berishës u larguan pasi kërkuan përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, gjykata ka thirrur avokatin Artan Simoni për të përfaqësuar Berishën në sallë. Vetë ish-kryeministri refuzoi sërish ditën e sotme që të shkojë në GKKO dhe nga selia e Partisë Demokratike lëshoi sërish akuza ndaj gjyqtares Irena Gjoka, e cila ka firmosur masën e sigurisë detyrim paraqitje ndaj tij dhe bllokimin e pasaportës me urdhër të SPAK. Ajo do përballet me të gjithë procesin ligjor, ka shkel kushtetutën. Kur një gjykatës, një prokuror, merë përsi për me dalë mbi kushtetutën, aja është gjëmëzi për vendin, jo për mua. Okej, në lidhje të drejtë për drejtë kam gazetaren Klodiana Lala, gazetaren 24, emisionin Shënjesë, më mbrëma Lala. Mirëmbrëma Aini, mirëmbrëma të ftuarve. Sigurisht keni ndjekur zhvillimet e sotme në gjykatën e posaçme në mënyrë të thjeshtëzuar, të divulguar. Çfarë ndodhi sot në gjykatën e posaçme? Në gjykatën e posaçme u zhvillua ditën e sotme seanca e dytë e marrjes në pyetje ish-kryeministrit Sali Berisha, i cili është i dyshuar nga ana e prokurorisë posaçme për veprën penale të korrupsionit pasiv kryer në bashkëpunim. Ndaj zotit Berisha, gjykata ka caktuar masën e sigurisë detyrim për paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit dhe sipas ligjit, duhet që nga momenti që personi i dyshuar merr dieni, gjykata ka 5 ditë afat për t'i komunikuar këtë masë sigurie. Kështu që një ditë më herët kishte dështuar seanca, por derisa avokatët kishin
kërkuar kot njëshim me dosjen, por një herasi kishin deklaruar se do të kërkonin përjashtimin e gjyqtarës Irena Gjoka, duke paralemruar po ashtu se kishin paraqitur ndaj saj kallëzim penal në SPAK për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Për këto arsye, u shty një ditë më herët, pra të martën, sot të mërkurë, në orën 14:30, rivjoj seanca ku i pranishëm nuk ishte Zoti Berisha, që ka vendosur të mos përballet personalisht me gjykatën e posaçme, por përmes prokurave të posaçme ka autorizuar avokatët Gens Gjokutaj dhe Sokol Mëngjesi për të përfaqësuar interesat e tij. Të dy avokatët në seancën me dyert të mbyllura sepse konsiderohet një pjesë e dosjes sekret hetimor, jo ajo që është bërë publike, po ka të tjera detaje që konsiderohen sekret dhe hetimi është duke vijuar, kanë kërkuar në krye të herës njohje me të gjithë fashikujt e prokurorisë, pra fashikujt hetimor. Së dyti kanë kërkuar audion e seancës më pashme dhe së treti kanë kërkuar nga gjykata që çështja të dërgohej për interpretim në gjykatën kushtetuese, sepse Zoti Berisha dhe avokatët e tij pretendojnë se është shkelur akti themeltar i shtetit, përderisa prokuroria e posaçme e ka shmangur rrugën e kuvendit. Pra, nuk ka kërkuar autorizim dhe leje nga kuvendi për të caktuar një mas sigurie ndaj deputetit kuvendit Republikës së Shqipërisë, Zoti Berisha. Në momentin që gjykata ka refuzuar dërgimin e çështjes në kushtetuese, avokatët në mënyrë demonstrative braktisën procesin gjyqësor, që ka e detyruar gjykatën për shkak të afateve të cilat janë të përcaktuara qartë të caktoj një avokat nga shteti, pra që paguhet nga shteti, dhe konkretisht avokatin Artan Simoni, i cili kishte 2 orë në dispozicion për të njohur me aktet e dosjes. Por ajo që farëndodhi më pas, kishte të bënte pikërisht me qëndrimin që kishte mbajtur në rrjetin e tij social Facebook, avokati Simoni, i cili kishte përdorur një gjuhë në pamje të parë, jo legjitime dhe në një farë mënyre denigruese ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, edhe pse ai e ka fshirë postimin më pas. Djali i ish-kryeministrit Sali Berisha, Shkëlzim Berisha, por edhe njerëz pranë tij e kanë shpërndar këtë postim të avokatit Simoni, e për këtë arsye me kërkesë të prokurorëve është bërë edhe zëvendësimi i Zotit Simoni me një avokat tjetër kryesisht, dhe seanca është shtyrë për ditën e nesërme. Okej, çfarë do të thotë avokati kryesisht, pra caktimi një avokati kryesisht, e zhbllokon procesin, e bllokon atë, duke patur parasysh që Zoti Berisha nuk e njeh masën e gjykatës. Zoti Berisha nuk e ka njohur në momentin e parë masën e gjykatës, dhe ky është precedenti i parë ku një ish kryeminist dhe një ish president i vendit refuzon të përballet me gjykatën në këtë formë, duke qenë se në rastin konkret ka afate të përcaktuara qartë ligji, pra nuk është si procese që mund të shtyhet edhe të pezullohen afatet apo të ketë mundësi për të ripërsëritur një seancë tjetër. Në rastin konkret, ligji është i qartë dhe duhet që brenda afateve të përcaktuara të përfundojë kjo seancë dhe të komunikohet masa e marrë në mungesë Zotit Berisha. Në kushtet ku e refuzon personalisht dhe ka sjell avokatët e tij, automatikisht gjykata, kur avokatët e Zotit Berisha e braktisin procesin, e vetmja zgjidhje ligjore është caktimi i një avokati nga shteti. Pra do thotë që ai paguhet për seancën që është caktuar dhe për të mbrojtur interesat në rastin konkret të Zotit Berisha, dhe për këtë shërbim që ai bën drejtësisë, që sigurisht në rastin konkret është jo normale, sepse dosja për privatizimin e ish klubit sportiv Partizani është shumë voluminoze, nuk mundet kurse si një avokat i cili nuk është njohur me këtë dosje të bëjë një mbrojtje efektive, por në kushtet kur Zoti Berisha po përpiqet ta fusë në ngërç drejtësinë për komunikimin e masës së sigurisë, gjykata ka të vetmen mundësi caktimin e një avokati i cili merr një kuotë të caktuar pagesë për këtë shërbim që i jep drejtësisë. Për momentin që ne flasim, gjykata nuk e ka bërë me dije se cili është avokati tjetër kryesisht që ka caktuar, duke arsyetuar ose duke lënë të kuptohet më sakt që do të shmangë edhe në një kërcënim apo shantazh të mundshëm, edhe pse kjo në fakt nuk ka ndodhur në rastin e Zotit Simoni. Megjithatë, e nesërmja mund të sjellë surpriza, sepse në çdo kohë avokatët e zgjedhur me prokurën nga Zoti Berisha mund të paraqiten, dhe në momentin që ata vinë në seancë gjyqësore, automatikisht avokati caktuar nga shteti i humbet targat e përfaqësimit dhe detyrohet të largohet nga salla e gjykimit. E një pyetje tjetër, ju i keni ndjekur procesin në përgjithësi dhe keni sigurisht arkivin tuaj historik në mendjen tuaj. A ka një precedent gjykata në hedhjen poshtë të kërkesave për të shkuar në gjykatën kushtetuese? Pra, a ka pasoja rrëzimi i kërkesës avokatëve të Berishës për të shkuar në kushtetuese? Eni, unë dua të ndaj një qëndrim që në fakt kam konstatuar ndër vite në gjatë punës time si gazetare kronikës, por edhe duke ndjekur procese gjyqësore. Ky proces ka 2 të veçanta.
E para, për herë të parë në histori, pra në këto 33 vite, është shmangur nga ana e prokurorisë posaçme rruga e kuvendit. Pra, kërkesa e SPAK nuk ka kaluar më parë në kuvend dhe këtu prokurorët ndajnë këtë qëndrim. Nëse është ose jo i drejtu, nuk jam në gjendje ta them, por prokurorët janë të mendimit dhe me këtë argument e kanë dërguar dosje në gjykatë dhe thonë që ligji u alejon të kërkojnë një mas sigurie për, në rastin konkret për Zotin Berisha, sepse masa është e një karakteri kufizues dhe jo e heqje së lirisë Zotit Berisha. Si pas prokurorve të SPAK, me ndryshimet e reja ligjore të bëra në kuadrë të reformës në drejtësi, heqje lirie konsiderohet vetëm arresti me burg, arresti i shtëpis, apo kontroli personal dhe i banesës. Të gjitha masat e tjera, si që është ajo detyrimit për pareqitje, apo ndalimi për të dalë jashtë vendit, nuk hyn në ato masa që konsiderohen heqje lirie, por kufizim i saj. Ky është qëndrimi që mban SPAK, ndërkohë që Zoti Berisha këmbgul dhe pretendon që është një akuzë politike dhe që SPAK është vënë në shërbim të qeverisë dhe Zotit Rama për të ngritur një akt akuzë politike ndaj tij. Sigurisht që në rastin konkret juristët janë të ndarë, ka patur plot raste kur janë gjykuar çështje të kësaj natyre, por jo fiks si kjo e Zotit Berisha, por që kishin të bënin me imunitetin, megjithatë ky është precedenti i parë i cili shtrohet për diskutim. Problemi është që ajo çfarë nuk bën sens në gjithë këto histori, është pikërisht fakti që Zoti Berisha ka zgjedhur të mos përballet personalisht me gjykatën. E drejt apo e gabuar është akt akuza e SPAK, do duhet ta vendos gjykata, nuk e vendos as media dhe as analistët dhe as kusht tjetër përveç se gjykatës. Ai ka mundësinë dhe mund të shfrytëzojë të gjitha procedurat ligjore për të arrëzuar akuzën nëse vërtet është i pafajshëm, por shmangja nga drejtësia e vë Zotin Berisha në një pozicion të tillë që duket se po përpiqet ta delegjitimojë prokurorinë e posaçme dhe po bën luftë politike. Por në rastin konkret, në këndvështrimin tim modest, Zoti Berisha nuk mund të përballet me drejtësinë duke folur nga selia e partisë së tij, por ka të gjitha mundësitë, edhe duke u mbrojtur nga ekspertë fushës, në rastin konkret ka zgjedhur dy avokatë të shfrytëzojë hapësirat ligjore dhe të përballet me drejtësinë shqiptare. Berisha thot po i shfrytëzoj hapësirat ligjore, dua ta çoj në kushtetuese. Kjo çdo të thot, ky moment i gjykatës kushtetuese ka pasoja? Atëherë gjyqtarja e shkallës së parë, zonja Irena Gjoka, ka mbajtur qëndrimin, pra i ka rrëzuar këtë kërkesë dhe avokatët e Zotit Berisha sipas ligjit nuk janë, domethënë, të detyruar ta pranojnë këtë si një vendim i cili ky vendim mund ta ankimohet dhe mund t'i drejtohen gjykatës së apelit të posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kështu që ligji ka parashikuar të gjithë mekanizmat. Po ashtu prokurorët e posaçëm është precedent i parë në fakt që shmangur kuvendi dhe është një precedent i cili mund t'i hap mundësin ose një gur të madhë në duar prokurorisë së posaçme për të prekur në të ardhmen shumë njerëz të politikës pa patur nevojën, pra nëse ky do të legjitimohet ky veprim, nëse nuk rrezohet procedura, në të ardhmen mund të preket cilido deputet pa patur nevojën të shkohet në kuvend e para dhe pjesa e dytë që doja të përmendja për të mos ju ngrënë kopa analizëve të tjerë ka të bëjë pikërisht me thelbin e akuzës së prokurorisë së posaçme. Dhe cili është thelbi i akuzës? Në 33 vite, të gjithë politikanët shqiptarë, kryesisht kryeministrat si Zoti Berisha, ashtu edhe Zoti Rama aktualisht, shpeshherë në skandale të ndryshme janë fshehur pas faktit që vendimet kanë qenë kolegjiale, duke qenë kolegjiale nuk mund të hetohet e gjithë qeveria e tjera me radhë. Në rastin konkret, prokuroria pretendon dhe thot në dosjen e saj se ka arritur të veçojë nga kolegialiteti, pra nga Këshilli i Ministrave, konkretisht kreun e Këshillit të Ministrave dhe të bëjë një lidhje shkak-pasoj. Pra mes veprimeve të Zotit Berisha me përfitimet që ka marrë, përfitimet monetare që ka marrë dhëndri i tij Amarbër Maltezi. Që si mund provohet apo jo? Patjetër, po duhet ta sqaroj këtë gjë eni. Zoti Berisha si çdo qytetar i Republikës prezumohet i pafajshëm deri në momentin që ka një vendim formës prerë. Ajo çfarë un po thoja shkonte për te, që nëse edhe ky argument i prokurorisë posaçme legjitimohet, prokuroria nëse vërteton që mes një ministri apo një kryeministri apo një deputeti ka qëllime për të favorizuar një person të caktuar, pra bëhet lidhja
mes vendimarjes të tij dhe përfitimit që ka marrë një person, cili do qoftë ai familjar ose jo, ky është një tjetër standard që ka futur prokuroria e posaçme. Nëse do të mbetet në fuqinë nga gjykatat më lart, kjo mbetet për të parë, nuk mund t'i paregjykoj, unë do ta ndjek hap pas hapi, sikurse kemi qëndruar këto ditë me orë të gjata për të kuptuar edhe mënyrën se si do të zhvillohet ky proces, që sigurisht ka tërhequr vëmendjen e mbar opinionit publik për shkak se zoti Berisha është personaliteti më i lartë, ka qenë ish president, ish kryeministër në dy legislatura që vihet në një akuzë për korrupsion. Ka Murat shkurt dy përpara se të fillojmë debatin me panelin, ka Murat një pyetje, po Klodi mi mbroma.